Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë shikuesve nga Unë Handicap Gjiu. Mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Spar do të kemë mundësi që të njemi së bashku me titujt kryesor të gazetave për sot. Jemi ditë e njëjtë, data shënon 11 gusht për vitin 2022. Më pas, po ashtu do të kemë mundësi që ndajmë edhe mendime dhe opinionet për temën e ditës, apo edhe çështje, shqetësime dhe zhvillime të tjera nga aktualiteti. Pasqyrën e shtypit e nisim si çdo mëngjes me gazetën Panorama, do të ndalemi me zhvillimin kryesor që e kemi në këto momente edhe në ekran. E shohim me detaje. Lista e re, legalizimet përfituesit etapis në kryeqytet. Agjencia e Kadastrës ka publikuar emrat e qytetarëve që kanë gati dokumentin e pronësisë, cili është afati që duhet të respektohet. Gjithë ata që janë të interesuar mund të gjejnë faqet 10 dhe 11 në brëndësi. Skandalit të arrestuarin në 2015 për shpërdorim detyret, Cenoklosi e gradon drejtor të verifikimit në teren. Trëndafiltarja dhe 10 tatimorë të tjerë u kapën duke favorizuar biznese e kazino. Ecim në këto momente edhe me zhvillime tjera dhe reagime politike. Ilir Meta ka deklaruar, në shtator do rëzojmë tiranin e korupcionit. Rama prishi lodrat e ktheu tiranën në një mal betoni. Kur ishte kryetari bashkisë të Tiranës, më qepej si xhol nga pas, bënte xhiro mbi rosak tek shtatë xhuxhat, sot ka ndërtuar kull. Në këtë foto është Ilir Meta, dje gjatë takimit me strukturat e partisë Liris, e kjo foto tjetër Rama në vitin 2001 tek ish këndi lojrave shtatë xhuxhat tek rrugë Elbasanit, këtu në krye qytet. Thirrja e fortë Sali Berisha, të bashkohemi të gjithë për të rrëzuar qeverinë. Udhëzimi i ri, mësuesit e rinj, si do të bëhet punësimi pas 3 muajve provë. Fushkruj fqinjët sherr për pyllin, si u vra me Kalashnikov Luan Hushi. Në foto është autori dyshuar Klodian Keqi. Kalojmë në rubrikën dosjerësh, pasqyrohet faqet 18-19. Hans Dietrich Genscher, vdekja e Enverit, vonoi negociatat Bonn-Tiranë, Shqipëria na vuri kushte. Ish ministri jashtëm i Republikës Federale Gjermane, pra gjithmonë bëhet fjalë për marrëdhëniet mes Shqipërisë e Gjermanisë. Opinionet e ditës keni mundësi të gjeni dhe të lexoni. Jo program apo jo program biznesit nga Fatos Çoçoli, dhe nga profesor doktor Petra Shmilo, analiza e pagave të administratës publike. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama, kishte faqe e parë, numri i kësaj të enjtëje për datën 11 gusht të vitit 2022. Kalojmë pas gazetës Panorama me gazetën Tema. Gazeta Tema është e radhës, kemi në ekran edhe zhvillimin kryesor. Partia Socialiste, aksion kundër metës e Berishës në shtator, gati hapja e dosjeve dhe ligji për përjashtimin e non gratave. Babai Çlirim Gjatës së PD-s dënoi me vdekje priftin Hil Gjoni se shau partin. Berisha e bëri xhelatin deputet dhe e vuri në krye të drejtësisë. Ilir Meta shpërthen ndaj Ramës, more vagabond, ti bën si i fort, unë jam Ilir Recep Metaj, kam lindur 1000 metra mbi nivelin e detit. Kryetari zgjedhur i partisë Liris Ilir Metaj ka shpërthyer dijen akuzën dhe kryeministrit Edi Rama, të cilin e ka quajtur si vagabond, hajdut, mashtrues, ndër të tjera. Dëshmite e shkrimtarit i njohur nga Shtetet Bashkuarat Amerikës, pasi doli nga burgu në 63-shin e internuan në fshatrat e Beratit, Fierit dhe Lushnjës, ku e pa mbrojtur nga askush, rapre e lojrave vrastare të sigurimit. Rubrika dosier vjen në faqet 10-11, pra në brëndësi të gazetës Tema. Ecim më tej në këtë të përditshme. Eurostat, shqiptarët populli më i rrezikuar në Europë për nga varfëria.
Rubrika Antena brënda familjes, muli i shqetësuar që Meta provokon Zenin. Gazetaria britanike, Shqipëria është një vend të mërësisht i varfër edhe pse nuk janë në luft. Vjoj me opinionet në këto momente. Miro Baze shkruan, shpërtimet e Ilir Metës dhe fiksimi shtatorit. Shpërtimet e Ilir Metës nuk janë shenje mirë për të, tani më nuk janë një sëmundje pa njohur. Klinikisht mund të mjekohen, por shumë pacient përfshi edhe personin, i plot opinioni vjen në faqen 8. Lorenz Vangeli shkruan, Rama por i shpik vetë veten, nuk i mjafton as mandati i tretë. Kundërshtarët e ti mund t'i numërojnë 1001 mëkate, si kryeministër dhe si qenie njerëzore, për Berishën dhe Metën që kanë shpallur armik final, ai është fajtor edhe për kryqëzimin, edhe opinioni nga Lorenz Vangeli i plot në brëndësi, së fundmi nga Dritan Hila, asgjëre nuk do të ndodhë në shtator. Berisha dhe pasti Meta, shkruan në Dritan Hila, kanë premtuar që të presim shtatorin se do t'jetë muaji i revolucionit. Ngjan si një film mediocre horror, ku ti e di se pas kërcitjes së derës fshihet zombi, dhe gjithashtu e di si përfundon filmi, asgjë e re nuk do të ndodhë, shkruan ndër tjera Dritan Hila, por gjitha opinionet dhe materialet e gazetës Tema të plota mundi lezoni në brëndësi. E lëm pas edhe këtë të përditshme në numrin e kësaj të enjteje, do të zhvendosemi me gazetën shqiptare. Reagimet, deklaratat e Ilir Metës gjatitës djeshme edhe nga zënë shqiptare vinë si material kryesor. Meta, Rama shpik investitor, i falë pronat si kur i ka të babajt. Kryetari Partisë Liris do të çojmë tek qelia 4 me mjek te koka e policë te dera. Krevi Partisë Liris duan t'i fusin thikën pjesës së gjelbëruar të pallatit të brigadave, e ka kthyer kryeqytetin në mal betoni, më vinte nga prapa si xhol. Për të shoqëruar me foto gjithë të zhvillim, është kreu Partisë Liris, ish presidenti Ilir Meta, në komunikimin apo takimin që ka pasur gjatë ditës djeshme, ku ka bërë edhe këto deklarata. Fokusohemi tek opinionet e ditës. Nga Mehmet Prishtina mund të lexoni, përpjekjet sovraniste të Kosovës më tepër përputhen me Washingtonin se me Brukselin. Nga Irena Beqiraj, sezoni më i rregull turistik nga vila qeveritare në Dhërmi, kështu duket. Irena Beqiraj është ish zëvendës ministre e financave gjatë viteve të fundit pra në qeverisjen Rama. Tatimori arrestuar për ryshfet me pikat e bigjozit gradohet nga Ceno Klosi, drejtori verifikimit në teren. Trënda filtarja u prangos për favorizim bigjozi. Nuk mbarojnë skandalet e drejtorit për gjithshëm të tatimeve drejtësia hesht. Fushkruj vrau 55-vjeçarin pas sherit në pyll për drutë e zjarit, 12 vitën para autori Klodian Keqi qëlloj edhe një tjetër person. Denoncimi RL, RL për Radio Europa e Lirë, me javë të tëra në betejë me flakët, Shqipëria i lufton zjarret me pajisje 50 vite të vjetra. Ishtë përndjekurit lista re me emrat e përfituesve edhe mënyra se si të aplikoni, vjen në faqet 22-23, dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tepelenën dhe Tiranën veri, Berisha bashkohuni për të rëzuar regjimin e Ramës, kryetari Partisë Demokratike takim në 34 vjetorin e vrasjes së poetit Havzinela, duhet të shpëtojmë nga kjo qeveri që ka kthyer monizmin. Edhe së fundmi financat rruga Çukës Qaf Ploç, firmoset marrveshja me fondin Saudit kredi shtes 49 milion dollar. Përfundojmë edhe gazetën shqiptare. Vjojmë në këto momente me gazetën Dita. Zhvillimi kryesor në gazetën Dita vjen nga Viktor Malaj. Ne kemi në këto momente edhe me detaje në ekran, e shohim më gjerësisht. Akili i shkruan Saliut. Akili i shkruan Saliut.
letër pastorale një fisniku të vërtet. Megjithse Zoti më urdhëron të mos adhuroj tjetër përveç ti, unë kam zgjedhur t'ju adhuroj juve këtu në tokë. Do i lutem Zotit që të mos dal ndonjë paris si ai trojan i famshëm i lashtësisë, që t'ju godas në pikën tuaj dhe timen të dobët, se për ndryshe do ju vrasin përjetësisht dhe pastaj vaj me det për Shqiprinë dhe Shqiptarët. Faqe 2 dhe 3, kene mund si të lezoni më të plot, pra zhvillimin kryesor nga Viktor Malaj. Fushkruj dhe përrenjas, njëri vritet për drutë zjarit, tjetri flijohet nga varfëria. Hetimet për tragjedin, policia amerikane ngre dyshime, Ornella mund të jetë vrarë nga Florindi. Kaosi me gomonet, fshin adresat në TikTok, policia shqiptare në kërkim të çunave të Anglisë, merr dosjen e trafikut klandestinve. Edhe një zhvillim fundit në pjesën e sipër me gazetës Dita. Lista e plot me 815 mësuesit që garojnë për testin e histori gjeografisë. Data dhe ore e testimit për secilin prej tyre, qendra e shërbimeve të arsimit shpall arsimtarët që do të përmbyllin konkurrimet për punësimet e reja në publik dhe privat. Dhe së fundmi pas gazetës Dita, cilën sabat e përfunduam, do të kemi si të shohim edhe Panorama Sport, do të marrim zhvillimet sportive të ditës. Shohim gazetën Panorama Sport, s'pari me zhvillimet në Mercato, që kanë bëjnë edhe me futbolistët shqiptar. Gjimshiti në mod, tani e do edhe Juvja. Manovrat me mbrojtësin Kuqezi, pas Milan i dhe Inderit futit në loj edhe zonja e vjetër. Bardezint ofrojnë Ken dhe një talent për shqiptarin e Murielin. Këllëm dhe ekipi Partizanit. Trajneri i ri, Partizani prezanton në Kolelën Belica e vërteta e divorcit. Shohim në këtë foto është presidenti Gazdemi dhe Giovanni Kolela, trajneri i ri, pasi ka mbyllur edhe marrëveshjen e bashkëpunimit. UEFA nuk i fal dëmat, gjo 51.000 euro për incidentet. Portieri Bekaj nuk iki Tirana mbron titullin. Ndeshjet lumbarëzimesh në miqësore, Skënderbeut i kthehet Randi. Shem pak edhe rezultatet e arritura në ndeshjet miqësore, të zhvilluara ditën e ndeshme, Vllaznia Dinamo 1-1, Laçi Luzi 3-1, Skënderbeut e Volli 1-1, Turbina Flamurtari në barazim 1-1, edhe Pogradeci Besa në barazim 1-1, Korabi Burelli pa gola 0-0, Oriku, Novaci 4-0 për Orikun. Akord me Malën, Mireljosa i ja çfarë duhet Vllaznis. Shkodranët barazojnë me Dinamo në Pogradec, Aralica ikën në Bullgari për mjekim. Ish kapiteni Poçi, Apolonia nuk ngjitet në elitë vetëm me të rinj. Speciale Formula 1, garat më dramatike në histori. Shumë edhe zhvillimet nga futbolli europian. Mbrëm është luajtur Superkupa e Europës. Mbreti i Evropës, Benzema, madhështor, Superkupa e Realit Madridit. Reali Madridit ka mundur 2-0 Frankfurtin në Helsinkit, Finlandës, dhe ka fituar për herë 5 në historisë Superkupën e Evropës. Rekord ka thyer Benzema dhe trajneri Ancelotti. Interi Lukaku, SMS Ibrës, u ktheva për kurorën. Çudira në Katar, fishek zjarët e sheikut, FIFA poston botrorin. Kontrata frikë të Barça kesi mund të ikë pa debutuar. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra e shtypit për ditën e sotme, numri kësaj të njëjtë për datën 11 gusht të vitit 2022.